besoj ky ishte problemi kryesor që duheshim pritur ata që nuk ishin marrë çonin. Ishin kaq proceduralist sa kërkonin që të mbledhevi një korum për shpallur pavarësinë? Por nuk e di, nuk mund ta them, po këtu desha të bëj një korrigjim nëse më lejon. Kjo nuk është fotografia e saktë e godinës ku shpall pavarësia. Se kjo është pjesa e haremeve, si shuar. Po, pjesa e dytë e shpis, po. Pjesa tjetër, ju e përmendët që janë dy pjesë të shpis dhe njëra është... Selamlëku dhe haremi. Po, Selamlëku është një godin nga cila ne kemi vetëm një foto, po është foto shumë... Po, e kemi dhe ne atë, besoj e ka dhe stafin, po. Kjo është godin tre kaqe dhe nuk ka balkon, po da vini re, ndërsa... Djetë që Ismaili doli në balkon me flamurin dhe aty mbajtë në çfarë ore nisi kuvendi ekonomi? Nisi në orën 4 pas dite, ishte një kohë me pak shi, kohë e vrentur, edhe për fat keq në skemi as një fotografi nga ceremonia. Nisi kuvendi brënda pra Selamlëkut, ishte një sale madhe atje ku Selamlëku ishte normalisht vendi ku Xhemil Beu që e kishte atë ndërtes, një pjesë atë pashës, priste njerëzit, ishte sal pritje. Po. Dhe aty unë përën delegatët dhe pastaj Ismail Qemali doli në një dritare, në një nga dritaret e godinës dhe tundi flamurin jashtë dritarës dhe pastaj doli në gjithë në balkon. Pra kjo ishte ceremonia e vetme dhe filloj shiu dhe u futën pra brënda. Kjo ishte ceremonia e vetme që shënjoj shpallin e shtetit shqiptar, apo jo? Po. Edhe për fatë keqë nuk kemi asë një fotografi, këtu është problem. Ne nuk kemi asë letrë, ndërko, qëfar thosht e letra, më dzirë pak pesën deklaratë e pavërsisë, qëfar thosht e deklaratë e pavërsisë? Pa në Vlorë, në 15:28, se cërë është kalendari Alla Turka dhe Alla Frënga, të vjeshtë së 3.1928-1112 me Hijrën, pas fjalve që tha Zoti Kryetar Ismail Kemal Beu, me të cilat tregoj rrezikun e madh në të cilin ndodhet sot Shqipnia, të gjithë delegatët me një zë të vendosën që Shqipëria me që mësot të bahet, më vete e lirë dhe e mos varme. Pra është thjesht një lloj po e quaj protokolli ku janë thënë vetëm fjalët e bisedës, nuk ka një hartim konstitucional të deklaratës së pavarësisë. Është më shumë një proces verbal. Më pas është përkthyer, pra është i shkruajtur në osmanisht. Me gjas e ka shkruajtur Luigi Gurakuqi në Mosgaboj, apo Qemal Kara Osmani? Shqip, po, ndërsa pjesën në osmanisht me ndojët ose Qemal Kara Osmani ose Vibir Golli. Po, ndërko, shkruajtur...